Policia ka shpëtuar një turist ukrainas ditën e sotme në Borsh, pasi kishte shkuar larg duke notuar. Policia i erdhi në ndihmë turistit duke e nxjerrë në breg në gjendje të mirë shëndetësore, pas njoftimit që ka ardhur në sallën operative të drejtorisë vendore të policisë Vlorë, se një person i cili duke notuar po rrezikoi në vendin e quajtur Gjiri i Borshit. Njësia policore detare u nis menjëherë drejt vendit të dhënë me mjeti lundrues jet ski dhe në bashkëpunim me një gomone peshkimi që ndodhej aty afër zonës, ndihmua shtetasin ukrainas dhe nxorën në breg në gjendje të mirë shëndetësore. Turisti ukrainas falenderoi forcat e policisë për reagimin e shpejtë dhe profesionalizmin e treguar. Policia kufitare dhe njësia policore detare janë të angazhuara maksimalisht në shërbim të qytetarëve dhe turistëve dhe ftojnë të gjithë qytetarët që të telefonojnë në numrin pa pagesë 112 në rast të çdo nevoje.